ju falenderoj edhe për dinamizmin, edhe për mendimet e kundërta që ndam. Dhe shpresoj, që të mos jesh kaq rigjide kur të vinin pushtetse, njerëzit kanë dhe mendimet kundërta. Në mënyrë absolute, unë ti mirëprita, po mendimin tim do ta jap dhe unë apo jo? Jo, kaqëm the tendencioz, prandaj aty mbi radhë. Absolutisht jo, ishte kënaqësi edhe për debatin. Unë e vlerësoj gjithmonë mendimin opozitar, siç do ta vlerësojmë dhe nesër në qeverisje. Alban, po se patë ndarë mendjen, nën tash Partia Demokratike.